position is very clear on this new scheme. Shumica e depozituesve që kanë vërshuar në sportelet e bankave në Fier dhe Vlorë janë nga fshatrat dhe kemi besim se ato do t'i rikthejnë përsëri paratë në banka. Kështu ka deklaruar në një konferencë për shtyp drejtori i përgjithshëm i Bankës Kombëtare Tregtare Sejhan Pencapligil. Ai ka komentuar se gjithçka që ka të bëjë me fenomenin e tërheqjes së depozitave në këtë bankë vjen edhe nga keq informimi i emigrantëve. Projekt ligji i sigurimit të depozitave është në favor të mbrojtjes së depozituesve në baza ligjore, ka thënë ai. Nga 200 milion dollar depozita që ka kjo bank gjatë këtyre ditëve janë tërhequr vetëm 1% të shumës.